antena televizion, emra më miq të emisionit Heritage. Ky është emisioni I 4 I kësaj ditë të hanë, dhe unë kam dashur të tregoj trashëgiminë e qendrës kulturore të fëmijëve. Ajo është ish shtëpia e pionierëve. Ka një traditë të jashtëzakonshme, një traditë të mrekullueshme për sa I përket aktiviteteve, organizimit dhe trajtimit të fëmijës në përgjithësi. Kjo qendër kulturore e fëmijëve ka pasur një rol të jashtëzakonshëm, një rol shumë të mirë në edukimin, në përçimin e ideve të bukura muzikore, të pikturës, të sporteve, të shumë arteve të ndryshme. Kjo trashëgimni është një nga kurorat shumë të bukura, shumë të mira që ka edhe Shkodra. Kanë kaluar emra të mëdhej, emra të mrekullisë shkodrane, përse I përket edhe artit, kulturës, sportit, të cilët kanë punuar në këtë qendër. Është formuar herët, është formuar që në vitin 1947, ka një emër shumë të mirë, shumë të lavdëruar, shumë të përmendur, jo vetëm Shkodër për gjithë Shqipërinë. Unë kam ardhur që të bisedoj me drejtuesin e saj, zotin Kujtim Alija, mjeshtër I madh, një person që ka tashmë mbi 3 dekada që e drejton pikërisht një institucion shumë të nderuar dhe me kualitete jashtëzakonisht mira përse përket artit, kulturës dhe sportit. Ai do të tregojnë për mi historikun, do të ketë një narrativ treguese për këtë qendër, por do të trajtojë edhe problemin e madh të përgjegjësisë që ka dhe njëkohësisht kohës sotme në shfrytëzimin jo vetëm të aftësive të kësaj qendre kulturore të fëmijëve, por dhe zhvillimit mëtejshëm të saj, problematikës që ka. Patjetër që zoti Alija do të flasë edhe për shumë festivalet të cilat I ka drejtuar ai dhe kalojnë nëpërmjet kësaj qendre. Por njëkohësisht do të flasë edhe për pandet. Pra kemi të bëjmë një trashëgimni në 360 gradë, një trashëgimni e cila e nderon Shkodrën. Pastaj do të keni një emision timin, po në antena televizion, dikur antena Nord, që ka të bëjmë me historikun e pandeve. Kam mbi 6 vite ky emision dhe unë do ta përsëris. Është një emision I cili trajton me fotografi këtë trashëgimni prapë të madhe, të mrekullueshme të Shkodrës. Dhe në mbyllje, patjetër që do të trajtoja diçka edhe nga bota. Dhe ku ka më mirë se sa të trajtos me pamje gati personale, një kamera jo profesionale, por të pamjeve shumë bukura, të cilat paraqesin karnavon, luksurin në Egjipt. Është një emision I cili po merr trajtën e vërtet ti, por Heritage, tashmë e them me krenari, është bërë një emision që po ndiqet. Dhe edhe sonte ndiqeni emisionin që fillon me Kujtim Ali. Faleminderit për ftesën, faleminderit për mundësinë me komuniku me teleshikuesit tuaj dhe për të bërë prezent një historik të vlerave të këtyre institucioneve, se në një mënyrë janë institucione, qoftë qendra kulturore e fëmijëve, qoftë festivali, qoftë banda apo orkestra primore e qytetit Shkodrës. Nuk ka shkollaj me bisedu për institucione me jetëgjatësi goxha të madhe, megjithatë unë do përpiqem që të nënvizoj ose të evidentoj për publikun disa nga vlerat më të rëndësishme që kanë ardhur deri sot, si rezultat I punës dhe I kontributeve të shumë mjeshtërve, por edhe të shumë po I quaj fëmijëve apo artistëve që kanë
punu dhe kanë kontribu për vite pranë këtyre institucioneve. Për ta filluar me Qendrën Kulturore të Fëmijëve, Qendra Kulturore e Fëmijëve, institucioni e themeluar 1947 në qytetin e Shkodrës, thuajse paralel me 2-3 qytete të tjera të mëdha të realitetit shqiptar. Përjashtëm Tirana ka filluar pak përpara. Pra starton në 47-ën edhe me një strukturë që në një mënyrë vazhdon të ruhet edhe sot. Ka punu gjithmonë me 3 drejtime kryesore, me atë që quhet drejtimin e artit, të sportit, dhe një drejtim tjetër që quhej tekniko-shkencor, por që në vitet e fundit ka përsu një lloj transformimit dhe ndoshta edhe në këtë moment që i flasim bashkë nuk është gjithë akoma emri i saktë në këto vitet e fundit, por unë do të sqaroj pak më poshtë sepse çfarë përmbledh dhe si funksionon. Ma 2 sektorët e parë kanë kriju portretin e tyre dukshëm, e kanë të specifikuar mirë edhe në mënyrë të veçantë kontributet kanë qenë shumë fuqishme, duke prodhuar në vite talente të artit dhe të sportit që kanë debutuar me sukses jo vetëm në fushat e terrenet sportive apo skenat lokale, por kombëtare dhe më gjerë. Sektori i artit ka qenë ndoshta edhe më i ngarkuari për specifiken që ka pas Shkodra, por edhe për një fakt tjetër, sepse ndryshe nga qytetet e tjera të Shqipërisë, në fushën e artit, Qendra Kulturore e Fëmijëve Shkodër ose ajo që quhej Shtëpia e Pionerit, mendoj që ka kontribute më të fuqishme për specifikat. Siç ka pas shumë të para në qytetin e Shkodrës, futbolli i pari, kinemaja para, fotografia para, ka pasur edhe të lidhur me këtë institucion që është festivali i parë i këngës për fëmijë dhe festivali kombëtar apo mbar kombëtar vitet e fundit që zhvillohet vetëm në Shkodër dhe pranë këtij institucioni. Por ka pas një specifik tjetër që ka punu edhe me aktivitete të tilla me 3 paralele, me festival kombëtar, festival lokal dhe festival yllkash, pra ka specifikuar edhe moshat. Në këtë kuptim, në Shkodër mund të jenë zhvilluar rreth 70 e sa festivale, po mendoj në tërësi apo 80, nga cilët 55 janë kombëtare. Deri në periudhën e fundit të komunizmit, pra deri në vitet 90 ka funksionuar me 3 aktivitete paralele, që ishte festivali i vegjëlve, i strukturave të moshave nga klasa e parë, bile nga kopshti deri te klasa e 4, pastaj quhej festivali i pionerëve që fillonte nga klasa e 5 dhe deri te klasa e 8. Zhvilloi edhe festivali kombëtar me krijimtari dhe interpretues të vegjël të gjithë realitetit shqiptar. Nga 93 këtej funksionon si festival mbar kombëtar, por këtë do ta them pak më vonë. Por po ndalem te specifika e artit, sepse në Shkodër vëmendëria gjërë kulturore artistike e ka bërë që ky institucion me qenë thuajse në çdo aktivitet, përveç aktivitetit që organizuar vetë, edhe të gjitha aktivitetet që zhvilloheshin në rreth qyteti, por edhe qytetit i marrë të përsipër me zhvillu në strukturat për rreth, në fshatet për rreth, apo në realitetin shqiptar, gjithmonë Qendra Kulturore e Fëmijëve, edhe ku nuk ka debutuar vetë, ka qenë pjesë e të gjitha ngjarjeve të mëdha që zhvillojnë institucionet e tjera të kulturës në Shkodër. Në këtë gamë veprimtarish, në këtë traditë gjatë nga 47-a, emrat më të mëdhenj të interpretimit, e them pa Afrikë, emrat më të mëdhenj të interpretimit, sidomos vokal, ka pas edhe instrumentist, por interpretimi vokal ka ndalë pikërisht nga rrethet ose nga vërmëtarit e kësaj qendre që quhej Shtëpia e Pionerit dhe nga 91 sheknej Qendra Kulturore e Fëmijëve. Bile, po shka përcejnë kohë, por rezultati kësaj pune, sidomos me vokalin, që tashmë është këtu një tradit, rutin, dhe ka një garë, do thojsha, të fuqishme, po dhe dëshrushme nga gjithë fëmijët, sepse ka modele, sot vetëm në ditë që flasim, deputojnë Shkodër rreth 37 këngëtarë, po them të moshës 14 deri në 32-3 vjeç, të kategorisë parë, po ndoshta edhe pak më shumë. Këto i ka prodhuar, por po diskutim kontribut pastaj të fuqishëm në këto, përveç talentit që ka falë Zoti, se ajo s'bëhet, por kontribut po diskutueshëm kanë një pjesë e mirë
mësuesis dhe mjeshtra që kanë punu me ta. Dhe unë do të nënvizoj që në sektorin e artit, për cilin po flasë, kanë punuar mjeshtra, burra shumë të zotë, burra shumë talentuar, por me gjitha dhe pasionant në punën me fëmijët. E ka fillu mjeshtri të Nëndaje, për të vazhduar me një tjetër mjeshtër që ka qenë Leonard Deda, është pasuar pastaj nga Robert Prendushi, në 85-ën, realisht dhe në 16 gusht të 86-ët, pastaj kam ardhur unë shpinë e pionerit, dhe sot punon një djalë i ri, shumë i talentuar, por edhe shumë i sakt dhe pasionant punën me fëmijë që quhet Emir Zoga. Përveç këtyre, këto që janë punojësit po i quajt të mbrëmshëm të shtëpisë pionerëve dhe sociale kulturore të fëmijëve, kanë punuar edhe një brez specialistësh, mësuesësh shumë pasionant që kanë punuar si punojës të jashtëm, me honorare modeste, po s'më thanë qesharake, por që i kanë dhënë kontribute shumë të fuqishme. Unë do t'i përmend disa se s'mund rri, pa i përmend, do më falin në një sepse të shenë tanë këte, jetë gjatësi të ti institucionet edhe mund gabojnë akund, do më falin kusuar, por nuk mund rri, pa i përmend disa, duke fillu me një mjeshtër ma shumë se pasionant që ishte Lec Balza, Pjerin Gjyshja, Rik Qefa, Medi Gera, Faredin Keraj, Hil Shahini, Roland Guli, Aleksandra Jakova, Arben Jubani, Bardhil Hysa, e të tjerë që kanë punu me fëmijët në fushën e interpretimit vokal. Adelina Grimci, disa dhe i përmend dhe tash do më falin e një, por nuk mund të ri pa i përmend sepse pa këto emra nuk mund tjetë kjo institucion. Janë të emna, pa kjo institucion ka qenë i kategorisë parë dhe vazhdojnë për fatin do të mirë me qenë i kategorisë parë se përsëri pra nesh vinë çdo ditë pasionantat punës me fëmijët edhe derdhin djerës dhe kontribut. Kjo është me pak fjalë ajo që quhet sektori artistik, por këtu kanë filluar një pjesë të mirë e instrumentistëve të talentuar, sidomos në ato vite kur shkolla muzikës nuk ishte ajo që është sot. Sepse është hap ma vonë shkolla muzikës, dhe këtu kanë filluar një pjesë e mirë e muzikantëve, dhe unë këtu përbendi Zef Çoba, mjeshtri, Xhavi Dujkani, Kolec Gajtani, e të tjerë mjeshtrat që e kanë filluar Naz Milishi, Luan Borova, e tjerë që e kanë filluar Shpëtim Saraçi, pastaj po them Berhan Kraja, i ka idul janë i grup njerëzish që kanë punu edhe që kanë filluar aktivitetin në Qendrën Kulturore të Fëmijëve dhe sot debutojnë me sukses në të gjitha skenat, disa edhe nuk jetojnë nga ndan kontributin e tyre fuqishëm, por pra në një pjesë, në një periudhë kohë derisa fuqizohet shkolla muzikës, ka shërby edhe si nisje ose si start edhe për instrumentistat apo për muzikantët e formuar të qytetit tonë. Pastaj vjen shkolla muzikës dhe këtu zbehet, por gjithsesi specifikisht disa lloj rrethes siç është fizharmonika dhe kitara kanë vazhduar me dal edhe me u stërvit edhe me u përgatit përsëri edhe sot në këtë qendër instrumentistë të këtyre dy drejtimeve. Të tjera pastaj bën shkolla muzikës. Por ky sektor nuk ka prodhuar vetëm këngëtar dhe instrumentistë. Ky sektor në vite ka prodhuar, do thosha, edhe recitues shumë mirë ose përdorus fjalës artistike. Ka prodhuar aktor shumë mirë dhe humorist shumë mirë. Të gjithë e kanë nisin nga këtu dhe ne edhe sot e kësaj dite vazhdojmë të ruajmë ato që janë traditë e këtij qyteti dhe çdo vit prodhojnë talentuar, që është konkursi i fjalës artistike që bëhen çdo vit me shkollat tashmë edhe vitet e fundit edhe të Bashkisë Madhe, që përmbledh të gjitha shkollat nënveçare të Bashkisë Shkodër, dhe recituesat mirë dhe humoristë mirë performojnë çdo ditë dhe i shtohen, po i them talentuarve që ka pas në vite ky qytet. Pak a shumë, kjo është specifika e sektorit artit, me cilat merret. Sektori i sportit është po kaq i suksesshëm sa sektori artistik dhe
vazhdon me qenë në një mënyrë apo një tjetër furnizuesi kryesor i ekipeve po i quaj zinxhir të klubit shumë sportet Vllaznia dhe për këtë s'kam nevojë me fol se klubi shumë sportet është ai që ka emrin e madh pa diskutim. Por më vjen mirë që startin fillestar një pjesë e mirë e kanë nga ekipet e shtëpisë Pionerët dhe seksionit kulturor të fëmijëve. E për këtë kontribut pa diskutueshëm kanë mjeshtrat e punës me fëmijë të mëdhej të sportit shqiptar, që edhe sot e kësaj dite, disa prej tyre emrave më të mëdhej vazhdojnë, kontribojnë me sukses në pranë rrethave të kësaj qendre. Unë po nisi tek këto të fundit, sepse do më falin disa, sepse tash është periudhë e gjatë, por dhe sot mjeshtra, si Gjuli Shestani, Ahmet Meta, Selami Dani, Petrit Jukni, e të tjerë vazhdojnë të kontribojnë për sportist, pse jo dhe tri pasionanta si një Ervin Bërdica apo Ermal Milla që kanë bë basketbolin me shumë pasion. Dhe i gjithë ky pasion i këtyre njerëzve ka prodhu sportista cilësor në vite, që pastaj kanë vazhduar me ekipet, kur janë rritë me ekipet zinxhir. Por në këtë, po i them, periudhë gjatë që unë njoh të aktivitetit artistik, aktivitetit sportiv të rrethave sportive, ne kemi pas edhe deputime apo marrje pjesë në aktivitete kombëtare. Dhe nuk është kollaj tash për t'i cituar gjitha, por ka një gjë që në çdo pjesëmarrje, në atë që quhen gara kombëtare, duke përfaqësuar atë që quhet Qendra Kulturore e Fëmijëve ose Shtëpia Pionerit Shkodër, mendoj që në 90% të rasteve ekipet që kanë përfaqësuar Shkodrën me këtë sigël të Shtëpisë Pionerit apo Qendrës Kulturore të Fëmijëve kanë qenë gjithmonë në vendet e para, domethënë vend parë, vend dytë, vend tretë. Dhe kjo vjen deri në ditën e sotme me kampionatin e shahut që është zhvilluar deri para, mos gaboj, deri para 2 viteve, se vjet nuk është bën në qytetin e Durrësit, ne vim me kampion kombëtar. Dhe edhe një herë nënvizoj, pa diskutim, është punë dhe pasion që fillon nga përgjegjësit e sekretarëve. Edhe këtu unë kam pas fatin që në këtë periudhë 32 vjeçare punoj me 2-3 mjeshtra dhe pasionant. Kam filluar, kur e kam filluar punën në 86-ën me Di Temalin, për ta vazhduar me një tjetër mjeshtër që nuk jeton, po them pas tramet, sepse kam punuar me zgjatë, për të kam pas lidhje shumë forta, por me gjitha ka kenë të gjithave në kuptimin e mirë për të punuar Gzim Dizdari. Dhe vazhdoj me i tjetër mjeshtër që është Agim Drashani, që kanë drejtuar këtë sektor, por janë jo vetëm organizator të mirë, jo vetëm bashkëpunuesa të mirë, por me gjitha janë mësues shumë të mirë se mënyra se si punojnë me fëmijët dhe mënyra marrëdhënie që kanë krijuar me instruktorët kanë bërë që me kanë sukses ky sektor dhe mendoj që kështu do jetë. Por Qendra Kulturore e Fëmijëve apo Shtëpia Pionerit nuk ka vetëm, si më thanë, probleme të zgjidhura apo suksese, ka edhe problematika. Problematika që nganjëherë vijnë edhe jo për dëshiren apo për pa dëshiren e punojësve të Qendrës Kulturore të Fëmijëve. Vështirësitë e këtyre institucioneve janë të rrafshit kombëtar. Mendoj, dhe unë po a them kështu si unë e mendoj se kështu edhe e kam bërë prezent në realitetin shqiptar, që nuk është gjetë zgjidhja në reformën e fundit arsimore, nuk është gjetë zgjidhja për këto institucione. Bile unë shkoj dhe mendoj, ndoshta është menduar pak sa gabim. Ka pas një nisje që arsimin para universitar ta depozitojnë në pushtetin lokal. Dhe në këtë frym, edhe Qendra Kulturore të Fëmijëve të atachuar pranë pushtetit lokal është normale. Por kanë bërë vetëm i hap. Kanë atachuar pranë pushtetit lokal vetëm Qendra Kulturore të Fëmijëve, bile Qendra Kulturore të Fëmijëve vetëm si stafe, si punojës definitiv me nga 5-6 veta, si jemi ne, dhe nuk kanë mendu fare për instruktorët, që drejtojnë punën me fëmijët, duke mos llogarit fare honoraret për ta, dhe nuk kanë mendu edhe atë tjetrën që ne na kanë kthyer në OJF, në kuptimin, sepse ne shkojmë pranë shkollave tash më, si më thanë, me ndërhyrje. Po duhet paraqitemi në drejtoria arsimore, të themi çfarë do bëjmë, si do bëjmë, do marrim letër, do presim kohën në një kohë që na marrën me shkollat e kënava, sepse ne punojmë me fëmijët. Kjo mendoj që e ka dëmtuar goxha, jo në Shkodër, por në rrafshin shqiptar, punën me fëmijët. Unë e kuptoj që ka një tendencë kur thohet shkolla qendra komunitare.
jam përpjek për ta përkthy, që do të thotë, dhe mu më rezulton shkolla qendër kombëtare në një mënyrë shpi pioneri, në një mënyrë qendër kulturore fëmijësh. Për të organizu pjesën jashtë mësimore, për t'i majtë fëmijët në shkollë jashtë procesit mësimor, për t'i arktu dhe e përkthej në qendër kulturore fëmijësh. Por kam drejt me pyet njerëzit që merren me politikën arsimore. Nëse ne realisht në 20 vjet të fundit nuk mundin me majtë një shtëpi pionerit apo një qendër kulturore fëmijësh në shkallë qyteti, sepse se kemi furnizuar asnjëherë me bazë materiale dhe me ato buxhetat nevojshme, si do mundemi që në qytetin e Shkodrës, që ka 40 shkolla, të kthejmë 40 shtëpi pionerit, kur s'kena mujt me majtë një, apo një qytet tjetër me numrin e shkollave sa ka, dhe mendoj si pa fillu ne jemi dështuar. Dhe faktikisht ne konstatojmë në disa takime kombëtare që jena mundu me marrë pjesë apo mu vetë organizu si institucione, shohim që këto institucione janë drejt shuarjes, por mendoj që bëhet një dëm i madh, edhe për një fakt që duhet ta pranojmë që realiteti shqiptar është në vështirësi. Një pjesë e mirë e familjeve shqiptare nuk mundën me jarktu apo me stërvit fëmijët me lekë, sepse pa mundësitë e tyre ekonomike jofim gjithë. Dhe mendoj se dhe disa vjetë realiteti shqiptar i duhen të institucione, po përdori një shprehje për fëmijët me pa mundësi, për fëmijët e familjeve në nevojë, që t'ju shërbej sepse edhe atje ka talentu në fushën e artit dhe sportit. Dhe këto institucione këte ju afrojnë. Dhe mendoj që buxhetet për këto institucione janë qesharake për shtetin, por vetëm i gjanë ka mund që nuk është menduar mirë. Kanë pasur një model tjetër, mendojnë që duhet të lloshin, sepse para se me kalu qendrat kulturore në fushën lokal, kanë kalu qendrat kulturore të rriturve ose shtëpitë e kulturës. Dhe faktikisht sot në 80% rasteve shtëpitë e kulturës nuk funksionojnë në realitetin shqiptar. E kjo po ndodh edhe me qendrat kulturore të fëmijëve. Po zbehet dhe po shkohet drejt asaj që funksionon arti apo sporti vetëm kryeqytet, mbyllen të gjitha tjera. Mirë po, ne kemi dum kemi edhe qytetet se hajde disi qytetet e mëdha edhe po në një mënyrë me dashamirësi dikund ose me potencën i fije më të madhe të bashkive, po kemi rrethet vogla që bashkitë s'kan mundësi fare, s'bën kërgjë, mos përmendet, rrethe me mundësi shumë vogla. Çka ka mi bash shtëpisë pionerit? Pra do mbyllet. Mirë po, në një rreth pa themun, Malcit Madhe, në Librazh, në Puk, Fusharës, vetëm shtëpia pionerit i ka majtë gjallë për mu trajtu, ose për me koncedu vetën njerëzët dhe këto. Ka baj një ngjitje alpinistike, ka baj kampionat shahut, ka baj koncert për 7 marsin, janë pa. Tash i fshihen edhe këto dhe marrë fund gjithçka. E them me pasion edhe më vjen keq sepse mendoj se edhe disa vite do t'i duheshin Shqipërisë dhe shqiptarëve këto institucione. Por, shkoj edhe mëndoj, këto i kanë dhënë provat që i shërbejnë realiteti shqiptar dhe për këto të dyja, mendoj që është bërë gjëna i madh me këte. Megjithatë, kjo nuk bëret nga ne, ne duhet në nënvizojmë një fakt që për fatin e mirë tonin, por edhe për fatin e madh që na kanë ndëgju institucionet me cilat ne tash i më bashkëveprojmë, siç është Bashkia e Shkodrës, që ndryshe prej të, do thojisha ndoshta, prej gjithë realitetit shqiptar, duke bërë përjashtim të Durrësit dhe në një qytet tjetër 2-3, se të gjitha tjera thuj se bajnë sikur veprojnë, se s'kanë me që me vepru, ne po vazhdojmë me vepru si rezultat i kontributit. Ne nuk kemi 60 rrethe sa kishim, po kemi 22 rrethe që po i majmë me shpresë që të vazhdojmë të rrisim numrin e tyre. Na dhem se i kena gjysën, por gjysën i kena. Ato që kanë traditat fuqishme i kemi majtë dhe po vazhdojmë të majmë dhe nga ajo që unë shoh, ne do vazhdojmë mbështetemi që edhe ta zgjerojmë prapë ta shkojmë vetëm aty ku ishim. E për këtë vjen mirë, po në theli kena rujt ato që quhen vëmendari bazë. Domethënë, e kena rujt festivalin e fëmijëve me tanë vështirësitë, e kemi rujt festivalin e fëmijëve, e kemi rujt festivalin e zërave, e kemi rujt konkursin e fjallës artistike, e kemi rujt mbrëmjen tradicionale të fëmijëve, kemi rujt një vëmendari që e bëjmë vetëm ne zbavitjen e gjuhë të huaja. Vazhdojmë të rujmë me shumë sukses atë që quhen kampionatet pranverore në disa lloj disiplinash. Vazhdojmë me shumë sukses kampionati i shahut dhe i pingpongut mes shkollave veçare.
pa diskutim të suksesshme janë garat e vrapimeve në natyrë, në një mënyrë edhe garat me bicikleta, sidomos ato me kopshtet, pra i kemi rujt to si rezultat i mbështetjes që na ka bën bashkia dhe faleminderit që na ka bën, por detyra jonë është që aty ku ne i kemi pikat e forta dhe këtu ne i kanë lënë tjerë, atë që unë përmenda, këto pikat e forta, me mujt i çojmë përdej. Edhe në këto vështirësi në të cilat ne ndodhemi. Për këtë punojmë çdo ditë. Ka një që thashtë të ceka pak përpara, kemi edhe një sektor që quhet sektori tekniko-shkencor të këto qendrat kulturore të fëmijëve. Në momentin e post-komunizmit ka pas një problematikë se këto, unë kam punu në shtëpi pionerit edhe në periudhën e komunizmit. Atëherë këto funksionojnë rreth sektori tekniko-shkencor me rreth e punë, di qunim ne atëherë. Kishte marangoz, kishte radioteknik, kishte qëndistar, kishte punime specifike me trapfor, punime mekanike, dhe fëmijët pra merreshin me këto rrethet e punës. Pastaj erdhi moment si nuk kishte shumë interes për të se donin tant merreshim me gjëra të tjera, dhe dikun ka 95-96 lindi një dëshirë e madhe mu marrë me gjuhët e huaja shqiptarë gjithë. Dhe në kuadrin e pamundësive ekonomike të një pjesë të mine të familjeve, i drejtuam, jo vetëm në Shkodër, po edhe rrafshin kombëtar u drejtuan të sektor të gjuhët e huaja, rreth anglishtet pafundësisht, se kishte shumë nevoja, rreth anglishtet, rreth frëngjishtet, rreth italishtet, shumë rrallë, dhe gati këto u kthyn në rreth gjuhës të huaja. Tashti po fillojmë të gjejmë diku një lloj ekuilibrit, se ka filluar edhe një interes për matematikën në kuadrin e olimpiadave, ka filluar një interes për fizikën, pse jo për biologjin, sepse njerëzit tentojnë të rreken drejt mjekësisë etj etj. Por në momentin kur filluam me ju dhënë edhe një herë formën këtij sektori, në atë moment ndodhi krisja, që këto institucione dolën nga drejtoria arsimore, pra nga Ministria e Arsimit në pushtet lokal, dhe këtu u mbyll loja, sepse ne filluam me mësues të dalluar ose mësues talentuar që plotësonin normën për qendrës kulturore të fëmijëve pikërisht me këto, me fëmijë talentuar në matematikë, me fëmijë talentuar në fizikë kështu me radhë. Në momentin që kputet kjo lidhje me drejtorinë arsimore, dhe tash ne tash shkojmë si OJF në shkollë, kjo prap po zbehet. Dhe në atë moment që ishim gati për ta riparuar, për ta rregulluar, për ta konsoliduar këtë strukturë, tash jemi në problematika që nuk e di se cilët do të jetë. Ne shpresojmë prap që ose gjithë arsimit vinë në pushtet lokal dhe ne të jemi pjesë e arsimit pranë pushtetit lokal, ose të shkojmë atje ku ishim të jemi pjesë e arsimit pranë pushtetit qendror, sepse kështu nuk mundet me vazhdu. Por, kjo nuk është në dorën tonë është vetëm një gjallë për të cilën ne punojmë çdo ditë, që të ruajmë atë emën të mirë që ka ky institucion në vite. Mendoj se disa gjëra ja kam bërë qarta publikut, fola pak shpejt do më falni, por me të drejtën nga i herë edhe ngarkohem, sepse kam një lidhje gjatë me këtë institucion, dhe kur gjërat nuk shkojnë mirë edhe ti nuk mundesh me vepru, njeriu edhe një fije edhe po them shumë nervozohet edhe flet pak sa je egzaltuar. Festivali kombëtar është një emër i madh, këtu e përjashtoj modestin, në realitetin shqipfolës. Dhe këtë e kam provuar edhe në anketat ndryshme që në zhvillojmë, publiku shqiptar në përgjithësi në të gjitha trevat shqipfolëse e konsideron ndoshta vërmëtarinë më të dashur për fëmijët. Këtë e kam të provuar. Por, në këtë konkluzion arri edhe për një fakt tjetër, sepse si në të 32 edicionet që unë kam drejtuar, por si edhe në 55 edicionet që unë kam shtetuar, emrat më të mëdhej të krijimtarisë shqipfolëse, të muzikës dhe teksteve janë në çdo edicion pjesëmarrës. Këtë e provoj edhe edicioni i kaluar dhe këtë po e provoj në edicioni si vjet. Emrat më të mëdhej të muzikës shqiptare janë prezent. Pra, pikërisht edhe për këtë, sepse festivalin e përbën krijimtaria, ai festivali i Shkodrës apo festivali i fëmijëve të Shkodrës ka ruetur
emrin e mirë dhe zë, do thosha një vend nderi në artin shqiptar. 55 institucione janë histori goxha e gjatë. Specifikisht e krijuar në këtë qytet, kuptohet, që lidhje i ka pas paksa dhe me atë që quhet djepi i muzikës me Itali. Ka pas lidhje dhe në një mënyrë një tjetër don ne edhe sot vazhdojmë e marrim mend prej tyre, se kështu është normal. Jo vetëm që janë më të mëdhenj, por e kanë themelu këtë punë, por më vjen mirë një fakt tjetër si pa diskutim që ne mbështetemi, kërkojmë mësojmë nga eksperjenca dhe nga traditat e tyre, por ama festivali ka portretin e vet shqiptar, por jo vetëm kaq, por është një tjetër arritje që ka realiteti i festivalit. Tashmë kënga shqiptare për fëmijë, jo vetëm është portreti i saj në raport me fëmijët, është pa diskutim e përcaktuar, por edhe brenda për brenda, realiteti shqipfolës, këngët që vinë nga Shkodra kanë portret tjetër, të kristalizuar, këngët që vinë nga Tirana kanë portret të kristalizuar, këngët që vinë nga Kosova kanë portretin e vet, po ashtu siç kanë edhe të Maqedonisë apo pavarësisht me tradita më të vogla apo të Malit Zi. Pra të gjithë to kanë portretet e veta dhe këto kur bashkunojnë gjitha bashkë krijojnë atë që është domosdoshme për industri artistike, kontrastet, e shoqëruar pastaj me emrat e mëdhenj të muzikës shqiptare prezent, kanë bërë që në çdo vit repertori të këngëve shqiptare për fëmijë i shtohen kanë, do thosha, shumë të mira dhe paralel me të dhe në fushën e interpretimit skela e festivalit ka prodhuar emrat më të mëdhenj ose jo i ka prodhuar, po këtu kanë pas startin e parë emrat më të mëdhenj të interpretimit vokal shqiptar. Për këtë vazhdon me marrë mirë që edhe sot e kësaj dite prap në këtë skenë po ngjiten fëmijë shumë talentuar dhe po e provon fakti që edicioni i fundit i The Voice Kids që po realizon një media shqiptare prestigjioze me qendrën në Tiranë, tregon që fëmijët që kanë performuar në festivalin e fëmijëve thuaj se e kanë pushtuar skenë. E kanë pushtuar skenë dhe për këtë na vjen mirë. Edhe forcon atë që festivali i Shkodrës me merit ka vendin e vet në kulturën shqiptare. Ka disa specifika pastaj që unë do t'i bëj prezente. Ne jemi ndryshe. Dhe nuk e them unë, pastaj gjithë që ballafaqohen ose që njihen nga afër në festivalin e Shkodrës. Kemi ruajtur karakterin klasik të festivalit. Dhe nuk na vjen keq që ka festivale shumë dinjitoze, po të stilit pak më modern, apo të stileve tjera që mos vëm, në të shionse, apo e mërtesa, se s'në takon, por ne kemi ruajt atë portret në një mënyrë që është themeluar që në edicionet e para. E thonë të një mjeshtër i madh si Pjetër Gaci, unë njëherë du me një ty kënu. Mos nëj të balet më avonë, ose të balviz më avonë, se më mërë mend, njëherë du me një melodinë, du me një interpretimin, e du me një frazën e bukur e tjetër. Ne këte jemi më me rujt, dhe në mënyrë të veçantë interpretimet e grupit, që janë specifik. Kori i Shkodrës, edhe këtu dhe të përjashtoj modestin, punon ndryshe, ose ndihet ndryshe, ose vjen me një ngjyrë tjetër nga grupet e tjera, pjesëmarrëse në festivalet po i quajnë analogi. Këtë lloj tradite ne jemi mundu ta ruajmë edhe ta kemi të veçantë, po them vetëm ne si Shkodër. Kemi tentu pastaj marrëdhënie me këtë klasicitetin edhe paraqitjen. Domethënë për ne është, si më thënë, është ligj. Fëmijët hypin në skenë si fëmijë. Jo atë që shohim nga herë në festivalet si të rritur, që interpretojnë si të rritur, që performojnë si të rritur, që paraqiten në veshje apo në luk si të rritur. Jo, në festivalin tonë vinë në skenë, këndojnë si fëmijë, vinë si fëmijë, këndojnë si fëmijë, paraqiten si fëmijë dhe nuk kanë nevojë për luk fare sepse fëmijët i ka bërë bukur Zoti. Ashtu si janë, pa i prek me dorë. Me këto pikësënime ne vazhdojmë ta ruajmë festivalin e Shkodrës dhe me këto pikësënime po punojmë edhe për edicionin e radhës që është i 56-ti dhe s'kam ka shkoj edhe një 33-ti për mua si individ. Tashti, po kalojnë një plan tjetër dhe e mbylla me fëmijët.
Jo mbylla, se s'do ta mbyllas një herë dhe sa të kem fuqi, por e mbylla me intervistën me fëmijët. Banda është një tjetër pasioni imi, sepse unë me zanat jam dirigent, edhe zanati direkt për atë cilin unë e kam diplomën, e kam ushtru pikrisht me Orkestrën Frymore të Qytetit Shkodrës, të cilën për fatin tim të mirë edhe për falenders atyre që kanë menu në 86-ën që unë mund të drejtoshe këtë trup dhe, si më thënë, nga 86 më kanë emnu dirigent i bandës dhe vazhdoj edhe sot. Është një pasion pa diskutim shumë i madh i imi me këtë trup, por ka edhe një, po të mund shumë dëtërim, jo thjesht dëtërim, por edhe një përgjegjësi shumë të madhe, sepse pranë kësaj trupe, në vite, kanë ushtruar aktivitet instrumentistat kalibrit, po them pa frikë kalibrit. Instrumentistat nga më të mirë që ka realiteti shqiptar, me të cilët unë kam pas fatin punoj. Dhe kualitetet shumë të mira të një pjesë të mirë të instrumentistave të këtij formacioni kanë bërë që ky formacion në vite edhe ndërsohet në garat kombëtare, por edhe pak më gjarë se sa kaq. Edhe sot e kësaj dite, domethënë në 5-6 vjet apo 10 vjet të fundit që në një mënyrë ka ra pak interesi për të studiu instrumentet e frymës, sidomos disa instrumente që quhen instrumentet e tunxhit, ka ra ky interes, ka problematikat e veta, po mos zgjatem shumë në kuadrin e perspektives për punësim. Në kuadrin e profesionit të rregulluar, erdhi moment që instrumentistët nuk ju jepnin mundësi për të punu as mësuesa muzikët, dhe kuptohet që pse do studionte për një instrument frymet, korna apo trombona apo por kjo pastaj në një mënyrë na i preki këto trupa në kuptimin e kualiteteve, por shpresoj që Universiteti i Arteve Tirana ka marrë mesazhin dhe shpresoj që ta rikuperoj ose ta korrigjoj këtë gabim për realitetin shqiptar, por edhe kjo na ka prek edhe ne paksa me instrumentet e tunxhit, sepse na kanë ra prurje të reja, nuk kemi prurje. Por për fatin tonë të mirë, ne kemi klasën e klarinetës, që në një mënyrë janë violinat, në Orkestra Frymore klarinetet janë violinat, por klasën e klarinetës e kemi pasur, e kemi dhe si e shoh do të vazhdojmë ta kemi kategorinë e parë në realitetin shqiptar. Të veçantë. Edhe kur them këtë, e them pa frikë, sepse si me humor po e thojnë. Domethënë, të gjitha klarinetet e bandës losin qytetarimi Brumullit. Domethënë, specifikisht ka herë me lujt Brumullin është dhe një pjesë për publikun e gjerë, një pjesë teknike, që tregon domethënë mjeshtrit teknike të instrumentistit, një pjesë e vështirësive, kështu? Ne rrim me lujt me të gjitha klarinetat, unison. Domethënë, tregon për vlerat e pa diskutueshme të këtij instrumenti në qytetin e Shkodrës, që ka filluar një mjeshtër që ishte Muhamet Grimci, pastaj një Matish Trashani që bëri revolucion me klarinetistët e Shkodrës, por që e vazhdojnë, që mos i përmendin gjithë, po të gjithë mësuesit e klarinetës të shkollës mesme artistike prej Jakova sot, prodhojnë në çdo vit fëmijë talentuar të fushë. Ka edhe një gjë tjetër që fëmijët i rreken më shumë klarinetës, sepse shohin tregun më interesant. Klarinetës janë vend gjithkund, klarineta lot edhe saks dhe lokalet, dasmat, ambientet ka treg për më shumë prandaj këtu. Por për fatin tonë të mirë, rezultati i këtij kualiteti të klarinetave, ne kemi vazhduar me rujt kualitetin e trupës dhe në të gjitha pjesëmarrjet pastaj kombëtare apo në gara kombëtare që kemi zhvilluar. Në 5 gara kombëtare që janë zhvilluar vitet e fundit në Shqipëri, ne kemi marrë pjesë në 4, se në parën s'kemi marrë pjesë për arsye objektive të buxheteve tjera, në të 4-tat kemi marrë shpim parë, pa diskutueshëm. Në këto vite të konsolidimit të kësaj trupe, pas rikthimit, sepse në 2004 që rikthehet pas një ndërprerje, në këto vite të konsolidimit ne kemi arrit me marrë edhe shpim parë, po kthehem atje ku fillova festivalet, atje ku kanë shpik muzikën në Itali. Dhe pa modesti, 2-3 premieret e fundit të bandës kanë qenë më shumë se dinjitoze, por
ne mendoj edhe për këtë po punojmë që edhe në garat e radhës kombëtare, që mendoj do t'jetë 2 këtë vit, ndryshe nga vitet e tjera, edhe vjen mirë për këtë, do t'jetë një garë kombëtare që do zhvillohet në Shkodër në muajin shtator, por ka dalë edhe një garë tjetër që po bën Tirana, do ta bëjë tash në fund prillit ose fillim majit. Ne do marrim pjesë të 2 gara, dhe mendoj që në të dyja këto garat ne do paraqitemi në versionin dinjitos. Nuk po them se çfarë vende do marrim, po do të jemi dinjitos. Kemi edhe një veçanti, ta shohim se si do të jetë, ne po punojmë për mirë, kemi veçanti, po e them sepse realisht është veçanti. Në Shkodër po vihet në skenë, po them, Gomari i Babatasit, i të madhit Gjergj Fishta. Një produksion me regji i teatrit Mizjeni i Shkodrës me regji të Altin Bashës. Është shkruar muzikë e re për këtë shfaqje nga një tjetër mjeshtër që është Endri Sina. Risia është që muzikën e re të kësaj shfaqje, të kompozuar nga kompozitori Endri Sina, do të interpretoj Banda e Qytetit të Shkodrës live do të jetë pjesë e shfaqjes. Është risi, as ne se kemi bërë kurrë, po mendoj që edhe të tjerë para nesh në realitetin shqiptar se kanë bërë. Ne po punojmë, muzika është shumë e bukur. Ne kemi marrë me përkushtim edhe mendoj që do të bëjmë figurë të mirë, por po e lëm kohës, por po sjellim edhe diçka të veçantë në këtë 2018 me këtë formacion të krijuar në 1876 në realisht, por za datë zyrtare 1878 për arsye se në krye tij ka ardhur një mjeshtër shqiptar si që Palo Kurti. Dhe e kanë drejtuar edhe të tjerë mjeshtra shumë të mëlloj me Prenjakovën, Tonin Dain, Zef Kurtin, Franon Ndojen, Palo Kurtin e përmenda, për të ardhur një mjeshtër tjetër para meje, Abdullah Salabegu, Ermir Krantja, e të tjerë. Ne po përpiqemi që gjithë të histori gjatë të suksesit ta ruajmë dhe ta çojmë përpara. Tash me të drejtën, qeshi nga i herë, po vitet e kanë bërë punën e vetë. E kur them këto, tashti unë kam pasi i gjënë kështu që tekstet e këngëve çuditshëm i kam marrë që ditën e parë që kam filluar punën në 16 gushtoll të 6-s me tekstet e këngëve në Centrin Kulturor të Fëmijëve ose në Shtëpinë e Pionerit, i mojmë mend edhe sot. Mirë, po tash i shoh që jam plak sepse tekstet e fundit po i mojmë mend pak më me zori në këto 2 vitet e fundit. Por kjo, si më thënë, më ka bërë me shtu dozën e punës një fije më shumë, edhe tu plak po dy shtu dozën e punës si mi majtë mend edhe këto, por mosha e bën veten. Por më vjen mirë sepse pranë nesh tash në Shkodër me gjithë zoret që ka, se në kuadrin e këtyre kurrikulave të reja dhe mësues të muzikës me të drejtën i kanë trem. Përmes me thënë jo kanë vështirësu punën ku shkon ma muzikën e këthyr në 1 orë. Edhe 1 orë nuk është ka njerë 1 orë, se është, si me thënë, në 1 orë në javë, i takon, dhe me thënë, 4 orë në muj. Në 4 orë në muj, në segmentin 9 mujor, 3 muj i ka muzikë, 3 orë teatr, 3 orë që diun balet, diçka tjetër, pra bane e sapë se si në shkusht e punojnë mësues të muzikës. Megjithatë, unë shoh çdo ditë që ne kemi mësues të ri tashmë, shumë pasionant, që e duan këtë zanat, sakrifikojnë shumë dhe sjellin për çdo ditë fëmijë të talentuar pranë këtij institucioni, me të cilët ne pastaj vazhdojmë të punojmë, edhe por gjithmonë me kontributin e tyre të pa diskutueshëm. Dhe për këtë ne jemi mirë, se ne përimend po plakemi, por mendoj që janë krijuar një breztrish që do të vazhdojnë të punë. Dhe mendoj që nuk do të ndërpritet kjo punë. Kuptohet që ne derisa të kemi fuqi do vazhdojmë punojmë, por megjithatë ne jemi mirë sepse po kemi edhe prurje të reja. Prurje të reja që afrohen çdo ditë, duan mësojnë çdo ditë, përpiqen me mësu çdo ditë, por po sjellin edhe rezultate. Faleminderit edhe një herë për intervistën, faleminderit për mundësinë me komuniku me teleshikuesit tuaj. Do më falni pak për nervin e pjesës parë, por realisht më dhamin këto institucione në të cilët unë bëj pjesë prej 32 vitesh, sepse janë në një moment kritik. Shpresoj të ka përcjellë.
orkestrave të muzikës instrumentale, bandave frymore. Shkodra patjetër që nuk është vetëm pionierja e këtyre bandave, orkestrave frymore, por është edhe qyteti, ose po themi, vendi kulturor i linjes, vazhdimit edhe deri në ditët e sotme të bandave frymore, orkestrave tilla që i bëjnë nder historisë kulturore, jo vetëm të këtij qyteti, po të gjithë Shqipërisë. Është një qytet që edhe sot e kësaj dite vazhdon të jetë në vend parë për sa i përket jo vetëm trashëgimisë, por edhe talentit që sjell kjo risi e jashtëzakonshme e një qyteti të tillë. Është një qytet që ka shumë risi, por bandat frymore janë një nga ato më të lavdishmet në historinë e vjetër, të re për botën, po themi perëndimore, por shumë të vjetër për ne. Në fakt, historia reale në qytetërim të bandave frymore fillon rreth vitit 1887. Është një franceskan i cili i lind ideja, është Markoci, është një person i dëgjuar i cili organizon mbledh edhe lekët, po themi, ato para që duheshin për të organizuar një band frymore, një orkestër të tillë, dhe i mbledh nga komuniteti dhe pajton, merr një nga maestrot i cili erdhi nga Italia dhe ishte një napoletan, ishte Giovanni Canale. Në fakt, ishte një organizim në atë kohë, po themi, religios, sepse kisha dha kontributin e saj të madh, por më vonë dhe dega lidhjes shqiptare nuk e shfrytëzoi këtë organizim të shkëlqyer të fillimit të bandave frymore, të orkestrave të mirëfillta, me vegla muzikore të mirëfillta, me një udhëheqje, drejtim të mirëfillt. Dhe është viti 1877, po viti 1878 është dalja e parë me një grup prej 30 vetësh, dhe dalja e parë, por edhe e suksesshme e kësaj orkestrës frymore. Me këtë orkestër, me mjeshtrin Giovanni Canale, fillon në fakt edhe lavdia e bandave e kësaj thash që në fillim risie, po trashëgimie të madhe të Shkodrës, trashëgimie e cila është edhe Shqipërisë. Shkodra ka pasur deri në vitin 40 shumë më tepër banda se ç'kishte gjithë Shqipëria bashkë. Dhe unë do t'i tregoj një pjesë tyre, nuk marr përsipër që t'i tregoj me fotografi të gjitha, por një pjesë tyre do t'i tregoj masi të sqarojmë pak edhe historikun, megjithëse nuk duhet që të bëj shumë histori. Mjeshtri Giovanni Canale bën punën e vetë dhe trashëgimia e tij e merr pastaj i madhi Palok Kurti. Dhe i madhi Palok Kurti fillon punën e tij në mënyrë të shkëlqyer, dhe këtu fillon edhe si them, një farë mënyre të që fillon edhe ajo trashëgimi e vazhdueshme e bandave, dhe bëhet edhe një si garë e jashtëzakonshme e formimit të shumë bandave në qytetin e Shkodrës. Unë nuk do t'i radhis me fotot, nuk do t'i radhis me as në laptopin tim nuk janë të radhitura kështu, do t'i marrë me vite sipas mënyra të ndryshme, sepse kam qef nga fundit kem edhe bandat e vjetra, po për shembull po nxjerr në fillime, po nxjerr imagjinoni në Shkodër kishte band edhe jetimorja. E para punës është e vitit një fotografi e shkëlqyer e vitit 1938, ishte një jetimore e mirë organizuar në Shkodër. Por kjo jetimore kishte një band, dhe ja pikërisht fotografia me bandën e jetimores përpara dyerve,
shumë e qartë aty, me të gjitha veglat janë nga moshat e më të vogla, që shikoni të rreshtum poshtë, por edhe ke moshat më të mëdha. Është viti 1938. Pastaj vjen një vit tjetër, që është viti 1936, dhe kemi bandën muzikore me drejtues Prenkjakovën. Prenkjakova ka marrë pjesë në disa banda të tjera, ishte instrumentist, që do t'i shohim më vonë. Dhe tani është si drejtues, është një maestro e kësaj bandës të organizuar nga ai e vitit 1936. Shikohet që është rini, ka të vegjël, po ka dhe të rritur, por kryesisht janë të vegjël. Fillon një lloj edukate, kulture e bandave, e orkestrave frymore që kanë nxjerrë maestro të mëdhenj më vonë, kanë vazhduar në vitet, dekadat e më papastajme, më vonshme, por absolutisht kishte lidhje me përhapjen e një kulture muzikore të shkëlqyer në Shkodër, cila i bën ner edhe sot e kësaj dite. Kalojmë te një fotografi tjetër, banda muzikore me drejtues John Crainin në vitit 1935. Janë të veshur civil, nëse vutre më përpara ishin me uniforma. Këtu nuk kemi një uniformë, janë thjesht të organizuar. Është John Craini drejtuesi i tyre. Megjithatë është një bandë pothuaj e kompletuar. Është edhe kjo një bandë e cila ka vepruar në atë kohë në qytetin e Shkodrës krahas të tjerave. Shkollat kishin bandat e tyre. Dhe një prej shkollave që kishte bandë ishte edhe shkolla e Parrucës. Kuptohet, shkolla plotore, quheshin plotore sepse ishte e plot, ishte cikli i plot i shkollës, pa shkuar në gjimnaz, kuptohet. Banda muzikore e shkollës plotore Parrucë me drejtues Sur Liçajn e vitit 1933. Janë të veshur me kostum kombëtar, folklorizëm i gjallë, me veshje të shkëlqyera, të organizuar në mënyrë të shkëlqyer, në një disiplinë dhe një rregull, kuptohet, shihet që nga veshjet, po ashtu edhe me veglat, edhe atë tamburin e madh, që e veshin edhe në përgjithësi e kishin zakon bandat e veshin edhe në për disa si rrota biçikletas, edhe ishte i vogël, duke ecë edhe duke i ra. Janë të shkëlqyer me veshjet kombëtare, me veglat, instrumentat e reja. Është një mrekulli e vitit 1933 e shkollës plotore në Parrucë edhe me maestron e tyre Sur Liçaj. Kemi një bandë tjetër. Kjo është banda e bashkisë. Erdhi edhe një italian tjetër, është vitit 1932. Kemi uniformat, janë pothuaj të ri. Drejtuesi është një italian, është Antonio Mucci, shumë pak të rritur, por kishte jashtëzakonisht shumë të ri, bile dhe të vegjël. Pretendonte të jepte një mësim të jashtëzakonshëm dhe ja kam rrit. Megjithatë banda është e kompletuar, veshjet janë kompletuar, është një uniforme kompletuar. Kanë dalë fotografi, është një prej bandave në cilat kishte Shkodra në këto vite. Kalojmë në një bandë tjetër, është e vitit 1931. Është fanfara e konviktit Malet Tona. Kanë qytë fanfarë, edhe bukur është se quhet trupi muzikuar. Janë të veshur, gjysëm folk, po kanë vu, prezentohet gjysëm folk, që themon nga plisi që kanë vu në kry, por ama dekoracioni i veshjes është i mrekullueshëm. Edhe është fanfara e konviktit Malet Tona e vitit 1931. Janë të vegjël, instrumentat janë krejtësisht të rregullt dhe mund të them që edhe shkollat në Shkodër edhe konviktet kishin bandat e tyre respektive. Ishte një garë në Shkodër për një show të jashtëzakonshëm bandash.
është një qytet që në këtë drejtim nuk, jo vetëm që s'ka krahasim me asnjë qytet tjetër të Shqipërisë, po janë me vite dritë larg, sidomos në këto vite. Kalojmë te një bandë tjetër, shumë interesante. Këtu fillojnë shoqëritë. Është viti 1930 dhe fotografia është e bandës muzikore e shoqënisë Bogdani, shumë organizuar kjo shoqëni, me drejtues Zef Kurtin. Janë krejtësisht organizuar, krejtësisht me instrumenta të rregullt, me uniformë të rregullt, dhe nuk ishin vetëm banda, shoqënia kishte edhe pjesë sportive, teatrale etj. Por banda është një organizim perfekt I kësaj shoqënie në vitin 1930. E kanë krijuar dhe më përpara, por kjo është një fotografi e shkëlqyer e shoqërisë Bogdani dhe bandës saj me drejtues Zef Kurtin. Patjetër që do kishim edhe bandë të garnizonit. Shkodra kishte garnizon. Dhe kjo është një fotografi e vitit 1928. Është me drejtues Pavlo Zhvapin dhe shikohen shumë mirë uniformat, instrumentat, numri I pjesëmarrësve. Kishte edhe garnizoni bandën e vet. Në një qytet ku mbizotronte muzika, sidomos orkestrat firmore, luanin jo vetëm marshe, luanin pjesë nga më të ndryshme, bile më rinin të luanin edhe pjesë klasike të jashtëzakonshme. Patjetër që ishte një mrekulli atyre kohëve e papërsëritshme deri në ditët e sotme. Patjetër që edhe Bashkia e Shkodrës ka pas fazat e veta të bandave. Kjo është një nga më të vjetrat, është e vitit 1925, është me drejtues Luiq Prelën, të famshëm. Është banda muzikore e Bashkisë Shkodrës, që kanë një uniformë shumë interesante, dhe sot e kanë uniformën e mirë, banda e Bashkisë Shkodrës, po kjo është uniforma që mund të konsiderohet origjinale e parë dhe origjinale e rregullt e Bashkisë Shkodrës në vitin 1925, me gjithë vështirësitë e mëdha që ishin, uniformat, instrumentat ishin, dhe kjo është një fotografi pikërisht e vitit 1925 me maestro Luiq Prelën. Kemi një bandë muzikore të shoqërisë Ilirikën, me drejtues Martin Gjokën, në vitit 1922 në Shkodër. Është një frat shëmbullor, shumë pasionant, edhe shikohen edhe fëmijë të veshur me uniformën e tyre, me një numër impresionant për kohën, është e vitit 1922. Veshja është e shkëlqyer, organizimi është I shkëlqyer. Shkodra është e pakrahasueshme me asnjë qytet tjetër të Shqipërisë për orkestrat firmore dhe për bandat muzikore. Kam shoqëninë Bogdani prap, është një fotografi e 1921. Është shoqënia Bogdani, kanë dhe tabelën, është banda muzikore, Zef Kurti është drejtuesi I bandës muzikore, është shoqënia Bogdani, I kanë bërë dhe tabelën dega muzikore, sepse kishin edhe degë tjera, kishin edhe teatrore, kishin edhe teatrin. Urdhro, këtu nuk kanë pas, s'kanë rritë me pas uniform, për ama banda dhe dega muzikore, orkestra firmore e tyre ishte ngritur në kamë edhe prej aty kanë dalë edhe kuadrët lartë të muzikës. Nëse e kam kalu një gabim, ja, nuk e kam kalu, është fotografi e vjetër, unë kam preferu të mund të nxjerrë një më të mirë, por kam preferu me nxjerrë origjinalen. Ja se kohë është shumë e vjetër, e kam skanu, është pak e prishur, po është në vitin 1921, është banda muzikore e shoqënisë Vllaznia me drejtues Zef Kurtin e vitit 1921. Janë folk, janë veshur me kostum kombëtar, qytetar, kuptohet. Fotografia është shumë e vjetër, është fotografi origjinale, vetëm skanimin I kam bërë unë, kam preferu tjetë ajo. Është një fotografi e shkëlqyer e shumë viteve më përpara bandat muzikore qytetit të lavdishëm të Shkodrës pikërisht për këtë gjini.
Kjo është fotografia që mund ta keni pa në shumë drejtime. Është banda muzikore me rastin e shpallës së hyrjetit vitit 1908. Në fakt nuk është një band, janë disa banda që janë bashkuar bashkë. 1908 është për shpalljen e hyrjetit, jemi në kohën e akoma administrimit turk në Shkodër, por ama bandat janë të mirë organizume dhe është edhe një fotografi tjetër, e marrë në një plan tjetër, edhe duken shumë mirë të gjithë komponentët e bandës. Edhe në mos gabohem, është edhe mjeshtri Palok Kurti. Është një bandë me shumë element. Është e mirë organizume në të gjitha drejtimet. Kemi një bandë akoma më të vjetër. Ka marrë me vitet duke i zbritur për të shku pikërisht aty ku e nisa. Banda muzikore e shkollës së artizanatit me drejtues Palok Kurti, 1901. Kishim shkollë të artizanatit, edhe shkolla e artizanatit, pse mos kishte edhe bandën muzikore? Aty luhesh edhe në fakt edhe ke artizanët, ke dyqanxhit, aty ke zanatlit, aty paka shumë luhesh në ato vite, edhe para këtyre viteve edhe pjesa artistike, muzikore. Shkodra ka pas gjithmonë këtë traditë, dhe këtu kemi edhe një nga vërtetimet e kësaj, shkolla e artizanatit me orkestrën frymore, duken e disa fëmijë të vegjël, por janë të rritur, bashkë me veglet e tyre muzikore. Një fotografi e shkëlqyer e 1901. Këtu kemi bandën muzikore të kishës katedrale me drejtues Franojen, është 1898. Janë me kostum, folk, por qytetar shkodran, është një bandë e mirë organizuar, pa tjetër që kanë gjithë fesin, sipër, në kokë, me kostumografinë e shkëlqyer të atyre viteve, absolutisht gjithë të rritur me mustaqe, burra zamanit, por jashtë është një organizim i jashtëzakonshëm. Dhe është pikërisht banda muzikore e kishës katedrale drejtues Franojen e vitit 1898. Kalojmë një bandë tjetër. Këtë nuk është një definuve, po këtu duket se janë diçka, është një bandë organizume kështu, nga organizime tjera, nuk kam mirë një emër për këtë lloj bande, por patjetër që është një bandë e qytetit të Shkodrës. Dhe këtu vim në pikërisht në vitet e fillimit të bandave, dhe kemi bandën e parë muzikore qytetëse drejtues pikërisht italianin ose napoletanin Giovanni Canale. Banda është vitit, edhe fotografia është vitit 1878. Mbase, nuk është eksakt fotografia e vitit 1878 kur është formu. Gjithsesi mund të lozin me shumë pak, punë 6 muajsh është një vitit, mund të jetë fotografia e bame në vitin 1879. Gjithsesi është banda që ka drejtuar dhe formuar Giovanni Canale në vitin 1878. Dhe pikërisht kjo është dhe eksponentët, njerëzit që marrin pjesë në të, janë pikërisht ato, në vitit 1878. Ka vocërak, ka dhe të rritur, dhe këtu mund të fillojnë edhe historia e bandave muzikore frymore në Shqipëri. Kjo është themelusja pikërisht e këtij lloji arti të mrekullueshëm, cilën bota e do shumë, e respekton shumë, pa dhe Shkodra njëkohësisht, dhe që është pikërisht qyteti më përfaqësues në Shqipëri dhe ndoshta edhe më gjerë për pikërisht këtë lloj mrekullie muzikore, siç janë bandat frymore, bandat muzikore të tilla.
shumë dëshirë e nxora këtë fotografi. Pjesën më të madhe të tyre I kam në original në vitet kur janë bërë në arkivin e Shkodrës dhe më duhet të them që është një krenari e madhe, një krenari shumë e madhe, të cilën për fat të mirë e kemi edhe sot, e kemi të trashëguar edhe sot dhe megjithëse nuk ka munguar kujdesi, megjithëse kemi një mjeshtër dhe mjeshtër të tjerë, po sidomos mjeshtër Kujtim Alija, kemi një trashëgimni të jashtëzakonshme të cilën nuk duhet ta humbim asnjëherë. Kjo është trashëgimia më e madhe në vendin tonë, është trashëgimia më e madhe shkodrane dhe këtë trashëgimi ne duhet ta nderojmë edhe në ditët e sotme. Ato unë I bëra një omazh, një nder me pikërisht këtë fotografi kësaj lloji trashëgimie, e cila është me vite tashmë në qytetin tonë. Kompleksi tempullor I Karnakut. Zakonisht I quhetur thjesht Karnaku përfshin një larmi I tempujsh, kapelash, pilonësh dhe ndërtesash të tjera. Ai gjendet në brigjet e Lilit, rreth 2.5 kilometra në veri të Luksorit. Ai përbëhet nga 4 pjesë kryesore: mjedisi tempullor I Amon Rahut, mjedisi tempullor I Montus, mjedisi tempullor I Mutit dhe tempulli I Amon Hatepit 4, ashtu si dhe disa tempuj më të vegjël dhe faltore që gjenden brenda mureve rrethuese të 4 pjesëve kryesore dhe mjaft çuditore, me sfinksa, me kokadashi që lidhin mjedisin e Mutit me mjedisin e Amon Rahut. Gjithashtu është I gjithë kompleksi I madh I Luksorit. Ndërtesat në kompleks nisën gjatë mbretërimit të Senun Seretit të parë, mbretërisë së mesme, dhe vazhduan deri në periudhën e Ptolemaes. Megjithëse shumica e ndërtesave datojnë nga mbretëria e re. Zonat përreth Karnakut gjendet e Ipsusit dhe vendi kryesor I adhurimit të Triadës e Bane gjatë dinastisë së 18 me në krye zotin Amon, shtëpiesë e monumentit Tebës. Kompleksi është një muze I pamat në qiell të hapur dhe besohet se është siti I dytë më I madh I lashtë fetar në botë, pas tempullit të Angkor Watit në Kamboxhe. Besohet se është siti I dytë historik më I vizituar në Egjipt, pas piramidave të Gizës afër Kairos. Ai konsiston në 4 pjesë kryesore, nga të cilat vetëm më e madha është aktualisht e hapur për publikun e përgjithshëm. Karnaku shpesh kuptohet si vetëm mjedisi I Amon Rahut, pasi ai është pjesa më e parë nga vizitorët. 3 pjesët e tjera, mjedisi I Mutit, mjedisi I Montus dhe tempulli I çmontuar I Amon Hatepit 4, I quajtur Akhenaton, janë të mbyllura për publikun. Ka gjithashtu edhe disa tempuj më të vegjël dhe faktore të lidhura me mjedisin e Mutit, Amon Rahut dhe tempulli I Luksorit. Mjedisi I tempullit të Mutit është më I lashtë, I dedikuar ndaj një perëndie të tokës dhe të krijimit, por akoma I parestauruar. Tempulli Zanafillor u shkatrua dhe pjesërisht u restaurua nga Hatshepsuti, megjithëse një tjetër faraon ndërtoi rreth tij në mënyrë që të ndryshonte fokusin e orientimit të zonës së shenjtë. Shumë porcione janë marrë për të përdorur në ndërtesat e tjera. Ndryshimi thelbësor midis Karnakut dhe shumicës të tempujve të tjerë të Egjiptit është në harkun kohor në të cilin u zhvillua dhe u përdor. Ndërtimi I tempullit nisi gjatë mbretërisë mesme dhe vazhdoi në dinastinë Ptolemaease. Afërsisht 30 faraonë kontribuan në ndërtesat e tij, duke mundësuar të arrinte madhësinë, kompleksitetin dhe larmishmërinë e paparë diku tjetër. Disa nga veçoritë karakterizuese të Karnakut janë unike, por madhësia dhe numri I veçorive janë të pakapërsyeshme. Perënditë e përfshira variojnë nga disa nga të ardhura më herët deri te ato të ardhura shumë vonë në historinë e kulturës së Egjiptit lashtë. Megjithëse I shkatëruar, ai përmban dhe një tempull të hershëm të ndërtuar nga Amon Hatepi IV, faraoni I cili më vonë do të celebronte një besim gati monoteist, që ai vendosi duke I kërkuar transferimin e Selis, popullit dhe qendrës fetare larg prej Tebës.
Ai përmban gjithashtu dëshmitë e adoptimeve, duke përdorur ndërtesat e egjiptianëve të lashtë nga kulturët e tjera për qëllimet e tyre fetare. Një aspekt i famshëm i Karnakut është salla e madhe hipostile në mjedisin e Amon Rahut, një holl prej 5000 metra shkatror me 134 kolona gjigande të rreshtuar në 16 radhë. 22 prej këtyre kolonave janë 10 metra të larta dhe 12 të tjera janë 21 metra me një diametër mbi 3 metra. Arkitrarët në majtë të këtyre kolonave janë vlerësuar se peshojnë rreth 70 tonelata. Ka arkitrar mund të jenë ngritur në lartësi duke përdorur leva. Ky duhet të ketë qenë një proces tepër i gjatë dhe duhet të ketë kërkuar një balans të madhe për të arritur deri në atë lartësi. Një teori e zakonshme alternative rreth mënyrës se si u lvizën është se u përdoren shtresa të pjerta të mëdha të ndërtuara me rër, tulla ose gurët që të rishin me shtresat e pjerta. Nëse gurët u përdoren për këto shtresa të pjerta, atëherë ata do të kenë qenë të aftë të përdorin shumë më pak material. Kreu i shtresave të pjerta me gjas do të ketë përdorur gjithashtu dhe trunjë druri ose gur kaldreme për të hequr megalitet. Gjendet një kolone pa përfunduar në një vend jashtë rrugës, tregon se si ka qenë përfunduar ose si ka qenë teknologjia e lashtësisë. Rendja finale kryhej pasi tamburet vendosen në vend, kështu që nuk dëmtohej ndërkohë që zhvendosen. Eksperimentet shumëta duke lëvizur megalite me teknologjinë antike janë bërë në vende të tjera. Në 2009 në Universiteti i Kalifornisë në Los Angeles krijoi një website kushtuar realitetit virtual për ndërtimin digjital të kompleksit Karnakut dhe burimeve të tjera. Faltoria e Zotit të Diellit e kishte dritën e fokusuar mbi të gjatë gjithë solsticit. Karnaku është një nga vendet më të vizitueshme të Egjiptit. Ajo është një mrekulli e lashtësisë, por njëkohësisht dhe një mrekulli fitimi, turizmi dhe njëkohësisht historie botërore. Fundjava ndryshe. Oferta më e re ditore në Ulqin. Ana Tours Company vjen si gjithmonë me super ofertat e saj. E ku më mirë se në qytetin e mrekullueshëm të Ulqinit. Aty vizitojmë kalan e Ulqinit, ku do të eksplorojmë edhe vende të tjera. Çdo të shtunë dhe të diel, nisja bëhet pranë agjensisë Ana Tours Shkodër në orën 8:00 dhe kthimi nga Ulqini në orën 18:00. Transporti me autobus komod. E gjitha për vetëm 8 euro për person. Na vizitoni në adresat e poshtë shënuara. Fundjava kalon ndryshe me Ana Tours Company.